Parlamenti i Macedonisë së Veriut nuk e miratoi mocionin e mospesimit të ngritur nga Partia Nacionaliste e Majta ndaj kryetarit të kuvendit Afrim Gash. 21 deputet të opozitës maqedonase e Majta dhe LSD votuan pro, ndërsa 72 deputet votuan kundë. Nisma nuk u mbështet as nga ligjvënësit e Frontit Evropian të drejtuar nga Bashkimi Demokratik për Integrim në opozitë, por ata nuk morën pjesë në votim u larguan nga salla para se Nisma të hidhej në votim. Kryetari i parlamentit Nismën për mocionin kundër tij e vlerësoi si përpjekje për thellimin e ndasive në shoqëri, për heqjen dorë nga rruga e vendit drejt Bashkimit Evropian dhe nga antarësimi në NATO. Zoti Gashi u përgjigj me kundër akuza partisë e Majta për qëndrimet e saj albanofobe dhe islamofobe. Ne të gjithë flasim me zë të lartë për BE-n. Qytetarët flasin për bashkëjetesën. Të gjithë themi se jemi këtu bashkë në të mirën të keqe. Ndërsa vetëm kjo parti flet kundër tre shtyllave themelore të shoqërisë sonë: orientimin ton euroatlantik, përkushtimin ton për marrëdhëniet e mira fqinësore dhe përkushtimin ton për harmoninë ndëretnike. Është shumë keq kur luan me kartën e nacionalizmit, të gjykimit të tjetrit, pa i dëgjuar të gjitha faktet dhe argumentet. Ligjvënësit e Frontit Evropian që hodhën mjaft kritika për punën e kryetarit të parlamentit e kundërshtuan nga ana tjetër interpelancën, duke cilësuar atë si të motivuar mbi baza etnike. Për faktin që konstatojmë dhe të mendimit jemi se motivacioni për këtë interpelancë nuk ka të bënë me punën e kryetarit në të cilën dhe është parashtru interpelancë, për ka të bënë me përkatësinë. Interpelanca në Maqedoninë e Veriut është ekuivalente me mocionin e votëbesimi. Shumica parlamentare ka 76 deputet nga 120 sa ka gjithsej parlamenti i vendit.